Australia mbrojti të dielën vendimin për prishjen e marrëveshjes për nëndetëset me Francën, për të cilin deklaroi se Parisi zyrtar ishte njoftuar muaj më parë. Reagimi erdhi pas arritjes së akordit të ri me Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë e Madhe që shkaktoi irritimin e qeverisë franceze. Në vitin 2016, qeveria në Canberra arriti një marrëveshje me grupin detar të Francës për ndërtimin e një flote nëndetësesh, që tashmë do të zëvendësohet me paktin që për pajisjen me 8 nëndetëse me fuqi bërthamore me teknologji amerikane dhe britanike në kuadër të një marrëveshjeje trepalëshe. Lëvizja acaroi Francën duke detyruar presidentin Macron të thërras për konsultime ambasadorët në Shtetet e Bashkuara dhe Australi. Në reagimin e tij, kryeministri australian Scott Morrison tha se e kuptonte zhgënjimin e Francës për anulimin e marrëveshjes 40 miliard dollarëshe, por theksoi se Australia duhet i marrë gjithmonë vendimet në favor të interesave të saj. Unë e kuptoj zhgënjimin e tyre, por në të njëjtën kohë, Australia, si çdo vend tjetër sovran, duhet i marrë vendimet në përputhje me interesat e saj kombëtare, dhe kjo është ajo çfarë kemi bërë në këtë rast. Sidoqoftë, kriza e ka vendosur Washingtonin në një sfidë të paprecedent diplomatike me Francën, që analistët thonë se mund të dëmtojë aleancën mes tyre, si dhe vënë në dyshim përpjekjet për bashkim që administrata e presidentit Biden po kërkon për të bërë ballë fuqisë në rritje të Kinës.